Shohim se sa herë do të shënojë Goni. I kenis. Dardani! Presim countdownin. Ne do. Prit, prit, ashtu. Loja po fillon për 5, 4, 3, 3, 2, 1, shkojmë! Loja starton. Nisin 2 minutat edhe për ekipin e Metës, 6 gola i ka shënuar Dardani, shohim se sa herë do të shënojë Goni. I kenis. Një minutë e 45 sekonda. Edhe një top përfundon në Një gol për Goni, bravo Goni. Agan, të një dorë! Shkojmë më shumë gola, më shumë, më shumë. Ka bë vlo. O, Agron, një gola. Bravo, Dardi! Dardan! Dardan! Trupin jashtë! Çka je tu po, mëre? Një minutë e 20 sekonda, vetëm një gol për Gonin. Ja tentimi i tij tre, dy gola. O, Dardan! Me su tani! Shohim edhe një tentim për Gonin tani. Bravo! Ka pritur Agani, dy gola me qasht. E, mëre topsir, mëre topsir. Minuta e fundit. Goni, a do të ketë gol? Jo. Pret Agani. Dardan! 49 sekonda, dy gola, tre gola tani. Agan! Edhe tri herë duhet të shënoj Goni. Katër gola. Dardan! Edhe dy herë për të barazuar. Instruksionet nga Pujari, nuk ka gol. 30 sekondat e fundit. Gjuja edhe një herë mëre. Dardan! Mos u kut! Jo Bujar. E ku se po të shkel. S'ka lidhje, më të shkel. E merr topin Goni 20 sekonda deri në fund Goni. Gol! 6 me 5. Edhe një gol për të barazuar Goni. 6 me 6, 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Merr fund gjithçka. Mirë o ka. Nuk kemi parë kur ndonjëherë një ngasje të tillë. Krejt, krejt gumat me i kone. Bravo. Hamdi, krejt gumat i kone, ma blok. Dardani! Agroni ka vuajtur. Kalojmë. Kalojmë në studio qendrore.